Se ne kemi pa në TikTok se çfarë shërbehet dhe çka është vlerë. Do me thonë, jetojmë në një kohë ku antivlera shikohet si vlerë sot. Ndërsa vlerat e cilat i kemi pasur ma herët, si me mbajt fjallën, me qenë konsistent në atë çfarë thua, nuk e di ju në gjatë pas luftës në Kosovë, nuk e di e ka qenë një dorheqja, dy dorheqja nga politikanët e cilat ka ndodhë diçka në mes tyre, nëse zgabaj tash, ka qenë një minister, ja ku më harru emni një Gjilanit, që ka donë Fatmir Recepi, që pa donë dorheqja, dhe është ndoshtë ashtë në këto vitet, 25 vitet e fundit i vetëmi. A pasë në disa raste, po janë shumë minimale, do më thonë. Po, mirë po është që mbohet mend, do më thonë ka pas ashtë pak raste, sa ne mbojmë mend vetëm një përsën të tjilë. E vatime për të madhe ja këna po që është me thotë dërheqë, si shëgjërje, si shumë sunë, një tjetin me atë standart. Dërsa sa i përket showbizit. Showbizit sa dë është sinqeresht totalisht kategoria ndoshta e cila është duke bërë dëmin matë madhë, në rinin është showbizit. Për shkak se kemi diskuturë e sulë shumë herët, e përmendi kolegjat nga Shqipëria që muzika rap, repit, do me thonë, rritëm e në poetri, një poezi e cila mund të shfaqet, ato pak nacit e tua janë në shëqëri, ku mund t'i përmisojmë, në qofë se shojmë, për shambull i marëm sot në Universitetet e Kalifornis, mësohën tekstet e Tupakut, për qëfar arsyja i ka bëhë ato tekste, për shambull i ka foljur diskriminimit racial, ka foljur për abuzimin seksual, ka foljur për ndarjen që ka ndodhur atë, për shumë gjërat e cilat tek ne sot kanë filluar të bëhen shumë normale. Ndërsa repit e nasot e përmendi arbri për mduket, i këndohet kokainës, ndarjes, kemi videoklipe me femra gjysëm lakurisht, dhe një maqëmen me veturat shtrejta dhe me duke shitur maskulinitetin e ti, dhe normalisht që... Femra, mas pori femra në nëshmohet që merë pjesë në atë video spot ato. E në nëshmën vetën. Në qovë se shëndrohet... Po, parle gjuaj që e përdohet... Absolut. Mirë po, nuk ka shansë këta mësë me pasë ndikim... Ata merën si heroj, si njerë që i ka... Po, se është, ti nuk je e në qovë se nuk i përcjell këto trende. Nuk je e në shëqërin të anë. Ti mund bëllizosh në shkollë se nuk e një x reperin i cili bën këtë. Këtë është problemi. Është koha e tilë. A më shkoha, po dhe duhet me ndryshu në pajtohna që duhet punoj më shumë familje. Sërësërida. Do doja këtu të ndërlidhesha me Suelën, se realisht keq informimi dhe keq përdorimi i liris, dhe më thonë, realisht lidhet në tre nivele, me përmbajtjen e fjallës, me qëllimin që ka, edhe me stilin. Mënyrën se si e bon. Dhe për rastësi, pavarësisht se nësot nuk jemi duke i trajtuar gjërat në një rafsh juridik, edhe gjykata e Strasburgut, kur analizon se çfarë efektesh ka keq përdorimi i lirisë së shprehjes, analizon kush po e bën këtë gjë. Më thonë, në çfarë niveli të shtrirjes publike është personi që po e bën këtë gjë. Së dyti, çfarë qëllimi ka, unë këtu do doja të rikujtoja një rast që, do më thonë, është diskutuar shumë gjatë përsa i përket nxitjes edhe të themi atë provokimin për akte të dhunshme dhe armisore në rastet të ndryshme të gjukuar nga gjukata. Një nga më të përfolurat është Sydney kundër Britanisë së Madhe, vetëm për shkak se libri përmbante qasje dhe provokonte armisi ndaj grupeve të caktuara me orientime të caktuara seksuale, është konsideruar e dëmshme dhe është hequr nga shpërndarja se i publikuar ishte në atë ko. Pra, duhet të them që shumë e rëndësishme kush po e bën dhe kur bëhet fjalë për qëllimin... Pyetjen e pata unë, shoqëria apo i mban përgjegjës këta që... Ka disa mënyra si ta mbash përgjegjës.